Mesazhi i hutbës sodit është feja është shumë e shenjtë. Mos e shitni fejen, apo mesazhi më konkret është mos rrini me ata që tallen me fejen e Zotit. Allahu i madh në Kur'anin famullar thot: "Waqad nazzala aleikum fil kitabi an idha sami'tum ayati Allahi yukfaru biha wa yustehzi'u biha fala taq'udu ma'hum hatta yakhudu fil hadithin ghayri." Fi hadithin ghayri. Allahu i madh po na tregon në këtë ajet, thot juve ja u kam zbrit këtë fe, kemi mësu pikujna pej Kur'anit, e thot juve ja u kam prun këtë Kur'an që kur të dëgjoni se mohohen, tallen njerëzit me fejen e Zotit, me shenjat e Allahut dhe po bëhen tallje me ta, thot Zotin Kur'an mos rrini me ta, mos ul me ta derisa ta ndryshojnë bisedën e tyre. Innakum idhan mithluhum, se ju jeni të njëjtë sikur ata. Inna Allahe jamiu al munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Allahi do t'i tuban edhe munafikët edhe qafirat mohus të e fejës e Zotit në gjehenemin. Allahu na ruaj nga kjo, ja Rabbel Alemin. Ky ajet për na jep mesazh, nuk ban mu ul me dikan shka tallet me fejën e Zotit. Është detyr, obligim i çdo muslimanit me rujt më të shenjtën fejën e Zotit, mos mu bën shkak këtij dhe mos u ul me atë shka tallet me fejën e Zotit. Sepse shenjat e Allahut dhe të fejës janë vendosura në tokë pikrisht që të respektohen këto shenja, të madhërohen këto shenja edhe të shejtrohen këto shenja, siç është namazi, Kurani, kushtet e imanit, islami dhe ashtu me radhë. Prandaj tallja, hajgarja me shenjat e Allahut dhe fjalët e tija bie ndesh me madhrimin dhe respektimin e tyre. Dikush mund me thonë, hoxh, ku i ki muhabetin, na jemi serioz, na nuk tallemi me fejen e Zotit. Elhamdulillah, Kur'anin e besojna, namazin e falna, çka konsiderohet tallje? Do t'i përmeni vetëm disa rregulla të shkurta. E para, tallje konsiderohen edhe polemikat që mohust, qafirat, munafikët, ata shka se dojnë Zotin dhe pejgamberin dhe flasin në emrin e fejes, bëjnë për t'i hedhur poshtë, për t'i nënçmuar argumentet e Kur'anit dhe Sunetit e thirrni hoxhën studio dhe mantallet me ta. Një njeri cili ndoshta nuk ka bagazh të diturisë të Kur'anit dhe Sunetit dhe ai flet në emrin e fejes, dhe ai gazetar çat punë ka. Prandaj ata që i mposhtin argumentet e Zotit, ndesh ai çka e ka thirr, ndesh ai çka flet pa argument, feja është e ngritur në argument, jo në logjik. Dhe ne flasim edhe në hutbë, edhe në qursi, edhe ku të jemi, themi dituria është ka thënë Allahu dhe ka thënë pejgamberi, dhe nuk flasim ja bot çefin kërkuj, kushdo me qenë. A është ministër, a është gazetar, a është opionist, a është shejtan, a është kudo, ne e thojmë të vërtetën. Edhe nuk guxojnë atë që dikush tallet me fjalën e Zotit. Një. E dyta, tallje gjithashtu konsiderohet edhe pjesëmarrja në vendet ku kryhen gjunahe. Me hi hoxha ose muslimani me një vend çka bën pislloçi aty, çka bën kufër, shirk, pijet alkool, bën punë fllista, është tallje e autoritetit dhe fejes tënde. Nuk lejohet me një vend ku tallet feja e Zotit me hi dhe më kanë pjesë e saj ti. Se aty fliten poshtërsira dhe shkelen urdhrat e Zotit. Unë nuk di dikush prej gazetarëve që ka thirrë një hoxh edhe mi thon hoxh, apo ma komenton suratul Fatiha ti, suratul Ikhlas, në shartët e imanit më mi ka zuti. Po krejt debatet janë të cilët nuk janë të dobishëm as për fej, as për shoqëri, po janë kot muhabet. Unë pak i shof këto, në thojza për tham, analistët, këto gazetarët, disa nga muezinat e gjehenemit, me thonë vëllaj, apo një emision dokumentar. Këto studiet tona e në bo vend kësin kafe, muhabet kafe. Edhe duhet mi përcjell 1 milion, 2 milion shqiptarë, shka përdo të filani, shka ka thonë filani. Mi përcjell shka thotë Allahu dhe pejgamberi, gjendja umetit ndonë ndrohet. Ama zbulimin e Zhan Mitrevit që kanë vdek njerëzit nga faktori njëri, kanë arpi i Serbijës e kanë zbërty, se shqiptarë dhe gazetarët e tonë s'kanë vak, duhet mi drejtu hoxhallartë, kush dhe çka tha. Mu marrë me hoxhallartë, sa ta e kanë kry punën, e kanë siguru gjenetin, e tash duhet mu talë me ata që ka e ngjitën emrin atyre. Me ata që ka jau thirën e zanin atyre, me ata që ka i përcjellin të vorët atyre. E pas taj, vallaj, po normal, sa ati si ja ka thirë e zanin dikush, ja ka thirë shejtoni, jo e hoxha.
ai që ka nuk ka një ezanin Allahu Akbar, ai mirët me shejtan tan jetën. Ai që ka nuk e ka emrin dhe ai që ka nuk jeton me Islam, normal, ai është argati shejtanit, jo i Kuranit dhe Islamit. Innakum idhan mithluhum, thot Zotin Kuran, për ndryshe ju jeni sikur ata. Ai që ka rri me njerë që talen me fejën e Zotit, është i njejtë sikur ata. Allahu thot, inna Allahe gjami ul munafikine vel kafirine fi gjehennem e gjemia, dhe Allahu do t'i të bojnë në gjehennem të gjithë munafikët dhe mohus. O vlezër, dikush po don me ndru fjallin e Zotit, me fjallin e shejtanit, me fjallin e ti, me kurthat të cilet 24 orë mundohet me një los fjallin e Allahut, mi au bën qefin dikujna ma shumë se Zotit. Për ndaj janë dy kategori, ti që e njef fjallin e Zotit dhe të pejgamberit, ti dush mi afton njerëzit që e meritojnë këtë fjall. Ajo ata që talen me fejn e Zotit. E para, edhe e dyta, nuk guxon me marë pjesë ti i cili nuk je i pregaditur me fjallin e Zotit dhe të pejgamberit me dalë me dikan, në të cilën ti nesër dhe të kesh disfat ose humbjen e te. Ngritja fjallë e Zotit është më privilegjë se ngritja e lajkave, 700.000 lajka filan gazetari kam rinjë, në gjenë më vëbesel mesirë shkonaj, a i qatë gajle e ka, ama lajkat e Rabbul Aleminit e melacet e Zotit jenë më të rëndësishme se lajkat e insanit. Prandaj mësë mundo me ngrit vetën, mundo me ngrit fjallën e Zotit, e fjalla Zotit nuk ngritet pa e njoft fjallën e ti, nuk ngritet pa qenë stabil edhe pa qenë i vendost në fenë, serios në fenë e Zotit. I menquri logikon dhe e bazon fenë Allahut në argumente, jo pa argumente. Prandaj mësë ullë se Allahut në ka ndalu më ullë ma ta shka talën me fenë e Zotit. Shomen lëki dhe keqpërdorimi i autoritetit hoqë, sot është në nivelin më të madhë, ku dikujna pi pengon aktiviteti islami dhe muslimanve, dhe duhet me gjithë disa tema të cilët mi ignoru muslimant. Pës ndalet kjo fejo, vla i dashër. 100.000 studio minzer, nuk ndalet, gjamia tona kanë me mbetë ala, ne imi bereqet i njerëzve të bereqet që mshana kanë eduku në Kur'an dhe në sunet. E tash ka me pas fitnegji, ka me pas munafika, ka me pas qafira, vendi qafira dhe munafika vësh në gjehenem, si që ka thonë Allahun Koranin familart. Thot për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, do t'ju vërsulin juve besimtarët, ashtu si kur i vërsulin e gërsirat pjatës e tyre të ushqimit. Ka marrë një kohë, thot për nga meri, para 1400 vjetëve, një gërsin kur është e undë, i ban hujum kujna pjatës për ushqim, e kam i ban hujum e gërsinat janë ata shka nuk e besojnë Zotin dhe munafikët. Edhe thanë, o i dërguar i Zotit, përshka kësa atërë, thot, do t'jemi pak, jo, thot, do t'jeni shumë, por sukur shku më ndet do t'jeni. Do t'jeni sukur shku më ndeti, por Allahu do të heqë frigën nga gjokës e të armiqve tuaj dhe do t'ju fusë ata në zemrat tuaj dhe do t'ju mbjellë dobësimin në zemrë. Prandaj është sot ky hujum që është banda islamit dhe muslimanve që duhet të murujtune, se qka jem të thonë? Po në jem të thonë fjallin e Zotit, a nuk është e drejta jeme me thonë fjallin e Zotit edhe këtu dhe jashtë? Ama dikujna e drejt e lirë, vëllaj shprejhja lirë, falë që shdush, për dikana që shdush, për mu nuk është që shdush. Edhe prandaj dikush kërcnohet me burgë, dikush është burgos ma herët prej hoxhallarve, dikush edhe sot mundohen në përmjet këtynve lojave të mëzinave të gjehenemit me injoru fjallin e Allahu dhe të pejgamberit. Prandaj për fund, mesajji im është, nuk ban, gjaja ma e shtrejt është me rujt fejën e Zotit. Fejën e Zotit e runë me argument. Mu kanë serios në fejën Allahot. E treta, nuk ban mu ullë ajqka nuk beson në Allah që e ka tendencen e zulumit dhe e ka ignorimit të fejë Zotit, mu ullë me ta. Për nëse ullësh derin momentin që ajtë në dëgjon se ti e ti thonë fjallë të Zotit ajtë dreqit, mësë janë go fjallë të shejtanit ati, deri sa i nuk ti në dëgjon fjallë të Zotit tanë që ti i përmenë vazhdimisht. Pra në kjo debat du të me qenë ti që ti me ndëgju fjallën e Zotit, dhe gjadil humbillet i jasem, po, diskuta në formën më të mirë, për respektoj e fjallën e Allahu dhe të pengamberit, nëse ti nuk e respektoj në Allahun temë dhe pengamberin temë, pse duhet unë ty më të respektu dhe më ullë me ty? Unë nuk ullëm dhe tamë publikisht, unë nuk ullëm dhe i përësis, gjitha ta të cilët janë bartës të emanetit më shtrejt, me pas kujdes, edhe mësë mu marë na me, valaj filan gazetari,
Edhe çka ky fol në mend fejes pa fej hiç, ky fol në mend fejes pa argument hiç, ky fol për fej, i falimentum në familjen, shoqëri dhe njetë, edhe unë kam janë gu budalakia ta tina. Mësë ndëgjani, mësë humë një kohë, këtë, ledzoni fjallin e Zotit, ledzoni porosit e pengamerit, edhe t'jemi ata të cilët e mbrojmë fejen e Zotit me argument, jemi krenar me besimin ton, jemi krenar me udhëzimin ton,